Kanceri është një problem mjaft i madh, sidomos për njerëzit modern, del të jetë kështu. Megjithatë, përposa është një problem, ka edhe raportime të mira nga vende të ndryshme të botës, me siguri se edhe nga vendi ynë, edhe për shërim nga kanceri. Dhe natyrisht kur një person i prekur nga kanceri apo edhe familja e tij mundon të gjejnë rrugdalje, mundon të gjejnë ilaçe. Një nga ilaçet e popularizuara që mund të përmenden më të madhe dhe po dëgjohen se herë më tepër në Kosovë është vaji i kanabisit, vaji i farave të kajsive, e lloje të tjera të vajrave, së fundmi është bërë bukur e madhe dhe fakti që një mjeke gjermane ka thënë se metadoni mund ta eliminoj fare kancerin. Si është puna për këto, a mund të merren si të mirëqena apo jo, a mund të thuhet pacientëve që ti përdorin këto mënyra të trajtimit apo jo, dhe natyrisht të përdhën informacion nga dora e parë, që të mos keni nevojë të futeni në internet të gjeni lajme që mund të jenë të pasigurta, të shkruara nga kushdo qoftë. Dhe në studio kemi ftuar pikërisht një person që mund të japë informacione në këtë temë, është kryetari i Shoqatës së Onkologëve të Kosovës, doktor Arben Bislimi, po kështu onkolog. Doktor, mirëseerdhe. Faleminderit që pranove të vish në studio dhe të flasësh për këtë temë. Mirëseerdhem. Faleminderit juve. Doktor, shkenca patjetër që shkon duke u zhvilluar dhe dalin të reja çfarë mund të përdoren, por për to që unë i përmenda, ka disa kohë që po flitet, po diskutohet. Dhe qytetari e thashve se është e letë të ketë qasje në informacionet të ndryshme që ndo njëherë lirisht mund të athem mund të shkryen edhe nga ndo një sharlatan që synime ka përfitimin e drejt për drejt. Kështu që, si është puna me vetë pacientin, ju keni qasje drejt për drejta me ta, si mundohen ata të gjenë këto informacione dhe a jeni ju të informuar se ndo njëherë dhe mund të hasin informacione që e dëmtojnë shëndetin e tyre, e rëndojnë më tepër sa realisht e kanë të rënduar. Fillimisht, faleminderit për idenë që ke pasë të trajtojmë një temë të tillë dhe për konsideratën. Do të thonë, dëspari për pacientët tonë, për ata që sigurisht në ndjekin, për familjarët e tyre, sepse kjo smundje ka ndjeshmëri, do të thonë, përveç se ka seriozitet si e tillë, ka dhe ndjeshmëri. Por edhe neve si profesionistë, domethënë që për çdo ditë, për çdo minutë jemi me këtë të smur. Smundja malinje e tham se me vetë seriozitetin e saj. Mënyra se si i trajtojmë, domethënë ne në klinikën e onkologjisë, po si profesionist, si onkolog, por edhe në vendet gjithka në botë, domethënë janë protokollet, janë regjimentet të standardizuara, dhe më thonë duke u bazuar në studime afatgjate, dhe më thonë duke i kalu të gjitha fazet e një studimi i klinik, dhe në bas të asaj arrjet përfundimi për një ilaç, për një medikament, por edhe për një lloj të patologjisë, sepse kanceret janë të shumta, dhe më thonë edhe pastaj në bas të stadi klinik arrim në përfundimin se si ta trajtojmë. Është e vërtet se sot po jetojmë në virtualitetin e informacioneve që mund të kenë qasje për shumë qka, por edhe për smundje malinje dhe vazhdimisht jemi të atakuar me informacione të shumëta, të ndryshme, ndoshtë edhe jo kompetente për trajtimin e kancerit. Konkretisht për metadonin, për shembull për këtë doktoreshën Claudia Freiser, nëse s'ka bëjnë emër. Po, kohëve të fundit është, po flitet shumë. Metadonin si opioid qendror, dhe më thënë si opioid, ne nuk është që nuk e përdorim. E kemi përdorë dhe përdorim edhe në klinikën e onkologjisë. Por e përdorim për menaxhimin e dhimbjes. Ka efekte edhe sedative, dhe më thonë, për menaxhimin e dhimbjes. Neve përdojnë, për ndryshe dijet, metadoni si preparat përdoret edhe për menaxhimin e simptomeve të personat me varshmëri ka substancat narkotike. Mirë po, neve në onkologi e përdorim për menaxhimin e dhimbjes. Mirë po, ta përdorim metadonin si preparat, se bashku me ndonjë kimio preparat, në ndonjë regjiment, për ndonjë patologi, jo. Jo, sepse
nuk ka ndonjë studim të mirëfillt I cili kishte me tregu benefitin përfundimtar. Edhe kjo doktoresht, domethënë, është një biologe molekulare, e cila qysh para një dekade, para 10 viteve, afërsisht, domethënë dikon 2009 kishte marr aprovimin e Asociacionit Gjerman për Kancer që të filloj me një studim të cmurët me glioblastom multiforme, është një kancer I kokës, të rastet si duket adjuvante një themi që janë trajtuar dhe pasaj që kanë përdor temozolamid, është një ilaç që përdoret në këto raste dhe ja ka shtu si suplement këtë metadonin. Në mekanizmin e veprimit, atë që arrita ta lexoj, se këto metadoni si opioid qendror, më thonë karët lidhët për receptorën në sipërfaqe dhe të qelizës e shëndos, por edhe në sipërfaqe të qelizës malinje. Tashi, në sipërfaqe të qelizës malinje ka më shumë receptorë dhe kjo arrin të kapet aty dhe po, pretendon se e lehtëson depërtimin e ilaçit, këtë rast të temozolamidit në mbrëmësi të qelizës malinje dhe rrit koncentrimin e saj për kohë më të gjatë që t'ju jep mundësinë për me shkatru më shpejt dhe më lehtë. Mirë po si përfundim, nga këta 80 pacientë që I ka pas në studim t'i themi, edhe pse nuk e kishte fitu të drejten e të quajturit studim klinik, dhe më thonë nuk kishte shumë pak benefit në mbjetesën e përgjithshme të atyre pacientëve dhe në ose mund të themi signifikant në mbjetesën e lirë pasë mundje. Kjo neve na intereson në onkologji, do të thonë se ku po dalim në këto dy rrethana. Dhe patjetër që është bërë mjaft e madhe kjo punë, edhe mediat ndërkombëtare kanë trajtuar pikërisht ne do të kemi mundësi të diskutojmë edhe për çështjen metadon, por edhe okay. Të tjera. Ky pra ishte rrëfimi pikërisht për atë se si u zhvillua ideja mbi metadonin dhe shfrytëzimin e tij për shërim të kancerit, qoftë si medikament shtes apo si medikament qendror, për këtë sikur u kuptua ka kohë për të marrë vesh përfundimisht se cila është rëndësia e tij konkretisht. Por doktor, lajmi është shpërndar edhe në Kosovë dhe pacientët këtu. A keni pasur raste kur kërkojnë të përdorin këtë medikament qoftë si shtesë në trajtim të kancerit? Pa tjetër, kthehem te kronika që e ndëgjuam. Do të thonë ishte shumë e qartë se edhe atje, do të thonë si studim, si që po shihen me dy pacientë, po thotë që janë trajtuar dhe është pa përfitim në këtë rast, po më tepër rezultatet janë në in vitro që janë bërë, sesa në... Rezultatet janë në in vitro. Po, për atë edhe duhet kohë, do të thonë, për atë edhe kanë marrë, më seriozisht si duket këtë punë, Asociacioni Gjerman për Kancer, dhe shkojmë rezultatet më tutje më vonë, për tashi, në situatën që jemi, do të thonë, nuk mund të paramendojmë një menaxhim, për shembull, një kancerin këtë rast të tumoreve gliale, gliomave, glioblastomave, ku edhe e ka përdorë kjo doktoresha, ta fusim si regjiment në klinikën tonë metadonin për shembull me temozolamide, sepse nuk është regjiment I aprovuar dhe nuk është regjiment I akoma nuk kemi rezultate zyrtare të mirëfillta për benefitin e regjimentit të tillë. Kemi kërkesa, kemi, dhe më thonë, edhe unë, edhe kolegët e tjerë, që punojmë në klinikën e onkologjisë, vazhdimisht, jo vetëm për përdorimin e metadonit, por përdorimin e vajit e kanabisit, për përdorimin e vajgurit që meret në diku në rrethin të fushkrujës, se të përdoret apo të mos përdoret, e thamë në fillim, përshka këtë ndjeshmërisë që ka së mundja, edhe përshka këtë seriositetit që ka së mundja, familjarët, por edhe vetë të së mundët, mundohën në gjitha format të bëjnë më të mirën për vetë edhe për të ofrimin e vetë. Por, ne si profesionistë, në më thonë, mendojmë që duhet ju rekomandojmë gjithmonë atë më të mirën
Jo, ndoshta shpeshherë të bijnë edhe prej e personave që mund të përfitojnë këtë situatë. Absolutisht. Pra, në këtë situatë që jemi, kur shkencërisht nuk është thënë fjala përfundimtare, po flas kryesisht për metadonin, nuk mund asgjë afër mend që të rekomandohet për pacientët. Absolutisht. Domethënë, këtu ka rregulla. Menaxhimi i një sëmundje malinje ka si çdo kund, jo vetëm në onkologji, po janë disa rregulla të cilat duhet të përmbahemi, në atë kuptim që derisa e thash, domethënë derisa nuk është i aprovuar si regjiment i tillë metadoni si suplement i në këtë rast i temozolamidit ose edhe në diçka tjetër, atëherë neve nuk mund ta rekomandojmë si tillë. Po presim nëse në të ardhmen viteve në vazhdim, nëse veç ka rezultate në këtë drejtim, në studimet, nëse veç i kanë marrë seriozisht edhe po punojnë këtë drejtim, atëherë shohim, edhe ne jemi pjesë zhvillimeve. Patjetër. Edhe pse, domethënë, sëmundjet malinje në nivel botëror, edhe tani, domethënë, kanë një rritje, kemi një rritje edhe të numrit të pacientëve edhe në klinikën tonë. Për dallim se po dalim prej temën tonë, po për dallim prej vitit të kaluar, domethënë kur kishim dikun afër 1240 raste vetëm në tën vitin, kurse për këtë vit në vetëm për 6 mujorin e parë kemi dikun 756 raste që të reja që i kemi evidentuar. Do thotë është një rritje, është një jo vetëm te ne, po edhe në nivel global, domethënë sëmundjeve malinje. Kështu që edhe janë të pritshme këto rrethana kur do të dalin tendenca për me gjetë një kur, një ilaç caktuar. Pse jo, të shohim. Absolutisht. Doktor, nëse një pacienti juaj ju thotë se po përdor metadonin si shtesë në terapinë e rregullt, do të kërkoni ta ndalonte apo do të ishit neutral? Pacientët tonë, do thotë, definitivisht janë shumë, themi kështu, kanë mirë kuptim, e gjejmë një mirë kuptim mes vete. Nuk e di, dallon kjo puna me të smurët onkologjik, për dallim prej profileve tjera. Do thonë, ne së pari munduemi të jemi të afërt me ta, të krijojmë atë afërsinë, për shkak të ndjeshmërisë, edhe zakonisht nuk kemi kërkesa të tilla, domethënë që po e përdor këtë edhe jashtë atyre që ne kemi rekomanduar. Ka raste kur thonë për shkak se po e përdor, kam filluar me përdor ose edhe pse ne nuk i kemi rekomanduar, thotë unë vetë që kam përdor për shkak për vajin e kanabisit ose për këtë vajgurin. Por edhe për këto nuk neve spa, po aty në klinik nuk kemi pas ndonjë feedback, ndonjë rezultat të prekshëm, më thonë që ka pas ndonjë përfitim për e tyre. Qartë, pra edhe për vajin e kanabisit, edhe për vajin e farave të kajsive që po i thonë pastaj, vajguri. Gjitha këto janë anti... Mund pacienti ti përdora ato, apo është luajtje bigjoz me jetën e vetë? Jo, po mënoj, jo dhe i natë masë, themi se po luajt me jetën, nëse i përdorim apo nuk i përdorim këto, për shembull këto farat e kajsive, vitamina B17, që e famshme, që po përdoret shumë, është si, në këtë rast si suplement, si antioksidans mund të përdoret, nuk ka të keqe prej saj. Kurse rrethana tjetër me vajin e kanabisit është diçka tjetër. Domethënë së pari në Kosovë, vaji i kanabisit nuk është i licencuar si medikament, domethënë si kanabis medicinal. Ne si profesionistë nuk kemi të drejtën së pari ta përshkruajmë në recetë si të tillë. Kolegët tuaj në vendet e rajonit ku është i legalizuar vaji i kanabisit e përshkruajnë? Në Maqedoni si duket e kanë legalizuar si tillë. Unë për vete nuk kam pa në recetat e kolegëve onkologë të përshkruhet si vajtë kanabisi, por edhe po merret, po shkojnë, edhe pacientët tonë po marrin, por
e thash se nuk kemi vrejt, nuk kemi vrejt ndonjë benefit prej përdorimit të vajit të kanabisit. Në aspektin e kurimit, dhe më thonë të mjekimit të smundjes malinje. Për dyshe kanabisi dihet është një substancë narkotike dhe mund të ketë efekt në qetësim dhe njerëzit vetë për shtypjen se kurse pse ka filluar të mendohet përdorimi i vajit kanabisit të smurët onkologjik është pa në kafshë eksperimentale konkretisht në kavi që ndikon në procesin në mekanizmin e apoptozës, domethënë është ajo vdekja programuar e qelizave të këqija, domethënë qelizave kancerogjene. Por në njerëz s'paku nuk ka rezultate se ka pas një përfundim me një kurim për shembull një lloj të kancerit nga përdorimi i vajit të kanabisit. Dhe për të ka rezultat se ndikon apo jo për të mirë ose për të keq, mbetet që njerëzit të varë nga fjalët të tjerëve të pabazuara se kë apo ai që nga shëruar ose i pas ka ndihmuar në shërim. A do të thotë kjo se ndoshta dikush edhe mund të ndihmohet nga diçka e tillë, ndonjë lloj kanceri ose ndonjë situatë personale që mund ta çojë drejt shërimit? Po mendon konkretisht për vajin e kanabisit? Vajin e kanabisit, metadonin apo cilën do nga këto preparatet që nuk përshkruan e që përdoren nga njerëzit? Përvojat janë edhe individuale, e tha shumë mirë. Përvojat janë edhe individuale, por dihet se çka është një smundje malinje, dihet se çka është një kancer, se si zhvillohet, se cila është ecuria e zhvillimit të një kanceri dhe shumë ka rëndësi se në cilin stad është kjo smundje. Kjo është ajo qelësi që ne mendojmë se duhet të arrim gjithmonë nëse arrim të kapim herët, atëherë do të kemi një potencial më të mirë, kurse për atë se a përdorin suplemente dhe a përdorin terapi alternative dhe a kanë rezultate, unë jam skeptik në këtë drejtim, dhe më thonë nga terapia alternative, pa nga pacientët, nga smurët e pamenaxhuar në aspektin nga profesionistët, nuk s'kisha thonë, dhe më thonë, sepse dhe mund binë prej e informacionëve të gabuara, ka pas raste, për në Kosovë nuk e di, në Shqipëri e di në disa raste, disa personat që janë marrë me praktikimin e mjekësisë alternative, dhe bile i kanë nxjerr pacientët edhe prej menaxhimit nga onkologu, dhe më thonë që ndërprej këtë kimioterapi që jetë e marë, sepse unë do t'i dalë saj punë në fund dhe do të shëroj e tjera, por nuk ka qenë ashtu, dhe më thonë, i dim pacientët që kanë pësu, dhe më thonë, edhe kanë përfundu keq, sepse nuk janë menaxhu si duhet. Pra, këto raste, të gjitha këto janë problematike për mjekësin, këtë rasht për onkologjin. Pa tjetër, vetë kanceri është smundje e cila jo vetëm të neve, po në gjithë botën, në më thonë, po kërkon akoma, po kërkon qelësin e shërimit. Më thonë, në të ardhmen, po presim me zhvillimin e shkencës dhe të arriturave që të spari të ikim ndoshta procedurave të trajtimit me kështu agresive, sistemike, me kimioterapi dhe që shkohet në drejtim të përdorimit të medikamenteve target, dhe më thonë që për lojët e ndryshme të kancerit, por njerë për njerë qëndrojmë në një situatë të tjilë ku po vazhdojmë me këtë që e kemi. Dhe më thonë, primare është që të mundohemi të jetojmë shëndetshëm e para punës, të ikim, të menjanojmë këto faktorët e risku që mund të nërëthojnë dhe cilëve të spaku ne mund të tishmangim, të fillu prej faktorë ambiental, nëse veç mund dietal ato të ushqyshmërisë, se nuk pedim se qka po ushqemi, dhe më thonë, sa kemi kontrol të ushqimit. Mandej, këto veset e këqia, duhani, alkoholi, pastaj faktorët edhe genetik, trashëgues, të personat që veç që
kanë pas diken në familje, për shembull, llogaritët që janë në kategorinë me risk më të shtuar dhe në onkologji kjo është, domethënë të kërkohet të identifikohet herët. Sepse kur veç diagnostikohet, atëherë shikohet se ku jemi në cilin stat dhe çka mund të bëjmë me cilin mënyrë të trajtimit. Nëse arrim këtë, më thonë, edhe pse ne kemi në Kosovë një popullat, definitivisht kemi tre me moshë mesatare, nuk du të flasë se kemi një situatë alarmante me rritjen e numrit të sëmundjeve malinje, por është një rritje, definitivisht, është një rritje e numrit të sëmurve me këtë patologji. Që ta përmbyllim këtë bisedë, doktor, në këtë temë lirisht mund thuhet se pacientët nuk duhet të eksperimentojnë pa u konsultuar paraprakisht me onkologun. Jo vetëm me onkologun. Domethënë në këtë rast për këtë sëmundje, po. Po, edhe për këtë sëmundje, domethënë kontakti i parë shpesh herë është ndoshta edhe më i afërt, ndoshta me mjekun e familjes, po edhe me të gjithë profesionistët. Me neve patjetër, sepse merremi ekskluzivisht 100% vetëm me menaxhimin, trajtimin e sëmurëve me kancer. Pa tjetër, ashtu mendoj edhe unë, më thonë që nëse veç duhet, nëse veç mendojnë të kërkojnë një alternativë, një trajtim tjetër përveç atyre që ne ofrojmë, atëherë s'paku të marrin mendim edhe të diskutojmë së bashku, e jo të binë, po kthehem prapë atë që e thasht, të binë ndoshta prej edhe personave, e individve, e grupeve, të cilat mund edhe të përfitojnë këto situata nga fatkeqësitë, edhe personali, po edhe të familjeve që mund të kena të kuar. Dhe nuk prej ashtu atë aspakt. Doktor, të falenderoj shumë që erdhe sot, besoj që ishte e nevojshme që këto të diskutohen edhe për audiencen. Faleminderit.